Jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se prezantova pak më parë, do të flasim për situatën ekonomike në Shqipëri, por edhe për vendimet e Këshillit të Ministrave apo çështjet të cilat janë për diskutim të Këshillit Bashkiak, çështjet të cilat janë në shqyrtim ditën e sotme në Mbledhje. Me mua është bashkuar Mateo Spaho, përshëndetje dhe mirëmëngjes, është antar i Këshillit Bashkiak, por edhe ekspert ekonomie. Mirë, alarm, Shqipëria me detyrimet buxhetore më të larta për kontratat PPP në Europë sipas Eurostat. Ndërkohë ka qenë edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar, i cili vazhdon në mënyrë të përsëritur të thotë kujdes me PPP-t, kujdes. Jo vetëm, është edhe pak më rëndë situata, faktikisht, sepse Fondi Monetar Ndërkombëtar së pari ka thënë që ka një borxh të fshehur, real, jo potencial. Pra, faktikisht, ka një borxh të fshehur sa 2.2% të prodhimit brendshëm bruto. Për ata që na ndjekin nga shtëpia do të thotë më shumë se 300 miliardë lekë të vjetra borxh i fshehur. Dhe kjo gjë do të thotë që borxhi publik është qetësisht mbi 70%, dhe s'ka rënë ndonjëherë në masën e 70%, edhe për vitin 2019 FMN-ja thotë ose parashikon që borxhi publik do jetë 70.5%. Në ditën kohë, Fondi Monetar Ndërkombëtar ka ulur parashikimin për rritje ekonomike të Shqipërisë për 2019, pra nëse qeveria shqiptare thotë do rritemi me 4.5%, FMN-ja do thotë do rritemi me 3.6%, pra ka një 1% diferencë, 140 miliardë lekë të vjetra, të një rritje ekonomike të munguar sipas FMN-s, sepse nuk parashikon të ketë investime këtë vit, nuk parashikon të ketë rritje konsumi, dhe sipas saj ekonomia do filloj të ketë në rritjen ekonomike një trend rënës, pra nga 4% që i të këtij viti, të vitit kaluar, të 2018-s do ulemi në 3.ca. Sepse nuk shikon që ekonomisë janë dhënë stimujt e dur dhe nuk ka vënë re një prezencë të investimeve tuaja, pra nuk ka patur investimet tuaja direkte gjatë vitit kaluar. Duke shndruar sërish në raportin edhe një gjë vetëm po te Eurostati, sakt. Përse përket Eurostati thotë që ka një borxh potencial që do të vijë nga partneritetet publike-private, nëse këto do të realizohen ashtu si qeveria ka paralajmëruar, që shkon deri në 14% të prodhimit brendshëm bruto borxh. Jo borxhi me njëhershëm, po borxhi që do paguhet në rreth 20 vite nga fëmijët tanë ose edhe nga ne, po me ca fëmijë të bardha. Pra, gjë që do të thotë se në fakt borxhi publik i Shqipërisë shkon mbi 80%, rreth 84-85% të prodhimit brendshëm bruto. Që të kuptojmë, për Shqipërinë kjo është tërësisht e papërballueshme dhe një borxh publik të 85% do të thonë që vendi do të falimentonte, pra do të kishim skenarin grek. Greqia pati skenarin me një borxh 160%, sepse edhe struktura e saj ekonomike është më fortë se jona, por për vendet në zhvillim, një borxh që shkon te 90% i prodhimit brendshëm bruto bëhet tërësisht i papërballueshëm. 70% ne kemi 70-71%. Në ditën kohë, do doja të sqaroja që çfarë do të thonë borxhi publik 70%. Provoni të merrni parasysh rrogën tuaj ose të ardhurat tuaja. Buxhetin e një familje. Buxhetin e një familje, hiqni 70%. Ajo është për të paguar borxhi 30%. Që jetojë do të me 30%-shin? Pra, duhet një lloj politike nga ana e qeverisë që del ngadalë të fillojë ta uli borxhin. Ndonë se në fakt në vitet e fundit nuk kemi parë gjë tjetër veç se premtime për ulje borxhi, por në fakt kemi qenë në nivelet qëndrueshme ose në rritje të borxhit publik. Ndërkohë që në 2013 borxh publik që është marrë, ka shtuar investimet apo ka hapur kanale nga të cilat ne presim të marrim? Investime, çfarë do me thënë, investime kapitale. Pra shteti shqiptar duhet të bëjë investime dhe investimet e shtetit shqiptar nuk kuptojnë më shumë infrastrukturë rrugore, më shumë kanale vaditse, më shumë ekurudha, më shumë infrastrukturë. Këto janë investimet që bën shteti. Në fakt, vetë mund të shikojmë nëse janë bërë rrugë të reja apo jo, nëse është ndërhyrë në përmirësimin e situatës në bujqësi apo jo, nëse janë bërë aeroporte të reja apo jo, dhe nëse ato që po ndërtohen me paratë e shtetit, pra me paratë tona, apo po ndërtohen me partneritete publik-privat. Pra, çështja është që këtu edhe bëhet deficit që bëhet borxh publik, edhe nuk investohet. E kuptoj. Mateo, PPP-t nuk janë një fenomen shqiptar që ne u prezantuam për herë të parë në Shqipëri. E keq përdorëm, nuk e menaxhuam siç duhet, mungon dhe transparenca, apo është një model jo i suksesshëm dhe në vendet që është përdorur? Varet nga kontrata, në vogëlësira qëndrojnë djallëzirat, thonë një shtetit. Në fakt, kontratat e partneritetit publik-privat varet si bëhen. Në parim nuk janë domosdoshmërisht negative, por kemi parasysh një gjë. Mundet të ketë një kontrata ku një palë humbet. Para se sa të vim konkretisht, provoni të imagjinoni dy persona që kontraktojnë për një kontratë PPP. Nga janë kemi një avokat, sepse duhen ekspert ligjor dhe vetëm ekspert ekonomie, të një firme ndërkombëtare ose shqiptare, shumë i mirë paguar me 5-6.000 euro në muaj së paku, shumë ekspert, dhe nga krau tjetër kemi specialistin e një ministri për kase që merr 500.000 lekë.
Pra, kush është më jaftë nga këta të dy? Pa futur fare tendencën për korrupsion. Po mirë, si e kanë për vendet e tjera të cilat? Një sekond. Vendet e tjera kanë marrë asistencë ndërkombëtare nga Bersh, Bej dhe bankat pra, ku ekspertët e mirëtuaj vinë dhe mbajnë krahun e shtetit. Kështu ka ndodhur në vitet e kaluara përsa i përket koncesionet e hidrocentraleve dhe në fakt ato kanë rezultuar më të suksesshme se këto të rrugëve, ku nga 300 hidrocentrale janë bërë 100 e ca. 100 e ca të tjerë nuk janë bërë sepse ndërtuesit nuk ishin paratë, shumë thjesht, s'kanë marrë kreditet e duhura. Por në fakt sot 30% e energjisë që prodhohet është nga këto hidrocentrale private, kurse përsa i përket PPP-ve të rrugëve dhe të shëndetësisë, nuk është marrë asistencë ndërkombëtare, por është lënë në dorë shtetit shqiptar. Dhe ka ato kapacitete që ka dhe janë mjaft të ulta. Pa futur këtu pastaj tendenca për korrupsion, për të patur përfitime nga ana e zyrtarëve përkatës të ministrive ose të zyrtarëve politik të ministrive. Jo më kot kemi parë që shumë ministra kanë lëvizur nga pozicionet e tyre. Gjithsesi, pavarësisht se në teori nuk ka asgjë të keqe, por praktikisht në kontrata mund të shikojmë që shteti shqiptar del gjithmonë humbës. Pra jo vetëm që rrugët nuk ndërtohen, por i ndërton shteti shqiptar dhe pastaj i jep në menaxhim. Por në rastin se nuk ka trafikun e nevojshme, shteti shqiptar i thotë, nëse s'ka trafik, ti japun parat dhe të kompensoj. Ku është risku i privatit këtu? Pra nëse unë e marrë si kompani private, bërja biznesit nuk kupton të marrë një risku përsipër. Nëse merr risk, merr parat. Nëse s'do risk, nuk ka parat. Do të thënë, biznes të sigurt nuk ekziston. Biznesi i sigurt ka kthimin zero. Pra nëse do të bësh biznes, duhet të marrësh risk përsipër. Ku është risku i këtyre kompanive koncesionare? Nuk ka risk, sepse nëse s'ka trafik, je paguan shteti. Nëse s'kan lek, ja paguan shteti, mirë menaxhimin e rrugës ose ndërtimin e rrugës e ka ndërtuar shteti. Kryesisht me ofertat pa kërkuara? Dhe kjo është term fantastik, oferte pa kërkuar, ku nuk e kërkoj çfarë më ofron. Por çështja është që ti nuk të ka shkuar në mendje që mund të bëhet kjo dhe mund të jetë shumë e mirë dhe mund të sjellë një propozim. Dhe fakti që një vendi, një shteti me 160.000 punonjës nuk i ka shkuar ndërmend të bëjë një gjë sepse nuk ka nevojë për atë gjë, shumë e thjeshtë. Ndërsa oferte pa kërkuar mundet të kryet, nuk ka asgjë të keqe, kryet ndërkombëtarisht, por merret në konsiderat dhe lihet shpeshherë. Ka filtra shumë më të madh. Ky është problemi real, që nuk kemi asnjë lloj filtri, por jo vetëm, duke marrë parasysh që në këtu ndarja e partive nga pushteti dhe të pushtetit nga shteti nuk ekziston. Edhe filtrat që do të mundet të ndërtonin nga pikpamja ligjore do të ishin të kota, pra do të ishte një hap shtesë, një pengesë shtesë që do të krijonte një burokraci shtesë, fatkeqësisht. Unë besoj se aktualisht në sektor të caktuar thjesht duhet të pezullojmë firmosin e kontratave të PPP-ve, sidomos duke marrë parasysh situatën e borxhit publik. Pra nëse ne do të kishim një borxh publik 30-40%, mundet edhe të merrnim një përgjegjësi përsipër për të ndërtuar pak më shumë, duke pasur parasysh ose duke analizuar mirë kontratat, por në këtë situatë ku jemi me borxhin publik do të ishte krejtësisht e pamundur. Unë besoj se pavarësisht se shteti shqiptar nuk ka shumë lekë në buxhetin e tij, nëse ato do të mirë menaxhoheshin, do të sillnin rezultate më të dukshme, më të qëndrueshme dhe më të prekshme për qytetarët, qoftë në shërbime ndaj tyre, qoftë edhe për xhepat e tyre. Por nuk do të ketë më nga korriku i 2019-s, ka thënë ish ministri i financave zoti Ahmetaj. Është dhënë gjithçka deri atëherë? Shpresoj jo. Shpresoj mos të jetë në gjë deri atëherë, sepse në fakt ka projekti i famshëm 1 miliard euro. Është në fakt një projekt që nënkupton dhënien e 1 miliard euro për PPP. Ne në fakt kemi shumë fusha ku po të rrezikojnë të marrin frymën shqiptarëve, po flasim për ndërtimin e rrugëve dhe janë shumë të lartë, po flasim për ndërtimin e shkollave, po flasim për ndërtimin e infrastrukturave të tjera dhe të shërbimeve të tjera të kontrollit. Kemi ende rrezikun e dhënies PPP për mbledhjen e taksave. Pra shteti shqiptar thotë nuk jam në gjendje të mbledh taksat dhe hajde ti privat më mbledh ti. Se si do i mbledhi privati, kjo është çuditë, domethënë është bie nga qielli. Por, gjithsesi, çështja është që rreziku është ende i hapur dhe fakti që qeveria nga një krah thotë, ok, do t'i pezullojmë, domethënë që nuk mban më pilafi, por nga krahu tjetër tregon që nga korriku deri në korrik mundet të ndodhin shumë gjëra të 2019-s. Dhe unë nuk do doje që deri në korrik të 2019-s të kishim një sër firmash, sepse kjo gjë do të vështirësonte shumë punët. Cila do qeveritë që do të vinë të nesër pas nesër, sa do të kontrolloj kontratën, do të rrezikoj të ketë problematika të theksuara në zgjidhjen e tyre.
Kështu që unë besoj se gjithsesi duhet jemi shumë vigjilent në këtë aspekt dhe deri një farmase le të themi që gjithë reagimi dhe i shoqërisë civile dhe i opozitë, gjithë faktorëve të tjerë e ka shtyr deri më tani atë që është tendencën për të PPP-izuar ekonominë tonë, nëse më lejon, por nuk e ka ndalur tërësisht. E kuptoj. Dhe diçka të fundit në këtë pjesë. Për të gjithë qytetarët të cilët na ndjekin në këtë moment, dëgjojnë shumë nga opozita që flet për PPP, dëgjojnë Ekspert të Ekonomie, Fondin Monetar Ndërkombëtar apo qoftë edhe Eurostat. Paguajnë sot, e ndjejnë sot në buxhetin e tyre familjar qytetarët apo me kalimin e viteve do ta ndjejnë akoma edhe më shumë? Atëherë, shikom, deri më sot ose në këtë vit rreth 100 miliardë lekë të vjetra paguajnë për shërbimin ndaj PPP-ve, pra ndaj koncesioneve. Pra shteti shqiptar 100 miliardë lekë të vjetra ose $90 milion i paguan për këtë gjë. Pas 4 vitesh, pra deri në 2022-shin, parashikohet që kjo shumë të shkojnë në 300 miliardë lekë. Pra trefishja asaj që paguhet sot. Pra trefishja asaj që paguhet sot, por 300 miliardë lekë nuk është pak, është 1/10 e buxhetit të shtetit që do shkojë vetëm për këtë gjë. Pra 1/10 e të ardhurave të tua që shkon për të paguar PPP-t. Kjo nuk është arsyeshme. Imagjinoni çfarë do ndodhë deri në 2030 kur pritet të kemi pikun. Pra do kemi qetësisht falimentimin e shtetit, sepse nuk është e mundur që qytetarët të paguajnë taksa vetëm për të paguar PPP-t. Po rrogat që do marrë administrata, po shërbimet e policisë, po elementet e tjera që jep shteti, emergjencat civile, shëndetësia, arsimi e kështu me radhë. Pra, gjitha këto element nuk do të menaxhoheshin dot, sepse do duhet paguajë PPP-t. Pra, është një qark vicioz e cila e dënon Shqipërinë në varfëri, sepse edhe shteti shqiptar nuk do ketë më instrumentat dhe paratë për të promovuar zhvillimin, edhe në rastin se do ta donte. Mirë, sot ka mbledhje të Këshillit Bashkiak, opozita do të marrë pjesë? Opozita ndjek një qëllim parimor, nuk do marrë pjesë, dhe nuk do marrë pjesë sepse beson se të drejtat e Këshillit Bashkiak janë vjedhur me ligj, që është ligji fusha, pra ligji i teatrit, ku Parlamenti Shqiptar i ka marrë, pa i marrë leje Këshillit Bashkiak, i ka marrë pushtetin Këshillit Bashkiak, Këshilli Bashkiak i Tiranës ka pushtetin të vendosë mbi territoret publike në pronësitë të Bashkisë Tiranës. Pra qytetarët e Tiranës kanë votuar Këshillin Bashkiak që ai të disponoj mbi dhënien apo jo të pronës publike. Ndërsa Parlamenti i ka marrë në mënyrë të padrejtë këtë pronë publike Këshillit Bashkiak, duke thyer dhe ligjin mbi pushtetin vendor dhe duke dhënë Parlamenti atë territor në dispozicion të privatit dhe e di mirë që trulli i teatrit kombëtar sa vlerë ka dhe e di mirë edhe vlerën kulturore që teatri kombëtar ka. Deri më tani fatmirësisht, le të themi kemi arritur të shmangim zbatimin e këtij vendimi, pra teatri kombëtar akoma aty është fatmirësisht. Do të luftojmë që të qëndrojë aty. Sa do të vazhdojë kjo marrëdhënia juaj me Këshillin Bashkiak kështu e derisa kompetencat e Këshillit Bashkiak t'i kthejnë Këshillit Bashkiak. Pra derisa Këshilli Bashkiak do të thonë me anëtarët e Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, të LSI-s, të shkruajnë një peticion parlamentit dhe t'i kërkojnë rikthimin e pushtetit që Këshilli Bashkiak normalisht dhe kushtetuti e jep dhe ka. Pra, t'i rikthejt pushteti Këshillit Bashkiak. Deri atëherë marrëdhënia jonë do jetë e kushtozuar me Këshillin. Sepse ka çështje të rëndësishme, të cilat diskutojmë. Ne jemi dakord dhe themi publikisht mbi gjitha ato pika të cilat ndihmojnë shtresat në nevojë, gjitha ato pika të cilat ndihmojnë familjet në nevojë, gjitha ato pika që ndihmojnë njerëzit me aftësi të kufizuar, gjitha ato pika që japin bonus qiraje për familjet në nevojë dhe bursa për studentët për vitin akademik 2018-2019. Pra, gjitha këto pika ne jemi tërësisht dakord. Nuk jemi dakord për gjitha ato pika që nuk kuptojnë dhënien e trullit publik për përdorim të privat. Po mira, duhet ishte në sallë që të diskutonet për këtë që duke thënë për këtë jemi dakord dhe për këtë nuk jemi? Shiko çfarë lloje ndodh. Ka një lloj që quhet quorum, pra nëse ti je për shembull në sallë, quhet që voton edhe nëse voton kundër, gjithsesi je brenda. Pra bëhesh në një farë mënyrë palë. Ju nuk shkoni për mos realizuar quorum. Pra ne edhe për mos realizuar quorum nuk shkojmë, sepse aty ka pika shumë të rrezikshme. Sepse fatkeqësisht kryetari i bashkisë ka thënë që opozita merr parat kot. Në fakt ata që ngrën kartonin kot pa lexuar se çfarë po votojnë, ata marrin parat kot. E kuptoj. Mirë, zoti Spaho, ishte shumë kënaqësi që ishte këtë mëngjes me mua në 7:05. Uroj një ditë sa më të mbarë. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.